Kam rritur rreth orës 7:30 të mëngjesit të sotëm anija Libra me 8 emigrant nga Italia nisur ditit më parë. Emigrantët janë nga Egjipti e Bangladeshi dhe janë kapur në ujrat italiane. Kjo është hera dytë që anija patrulluese Marinës Italiane Libra ka marrë rrugën drejt Shqipërisë për të zbarkuar këtë herë në portin e Shëngjinit. 8 emigrantë të kapur disa ditë më parë në jug të Lampedusës. Anija e Marinës mbërriti mëngjesin e sotëm në brigjet shqiptare dhe emigrantët pas ekzaminimeve në Shëngjin do të dërgohen në kampin e Gjadrit. Pas vendimit të gjykatës së Romës për ndalimin e dërgimit të emigrantëve në Shqipëri dhe kthimin e tyre në Itali, Këshilli i Ministrave në Itali ka miratuar një dekret ligjor për këtë çështje, për të shpëtuar paktin me Ramën. Masa synon të kapërcejë ngërçin e krijuar nga vendimi i gjyqtarëve për të mos vlefësuar mbajtjen e disa azilkërkuesve në qendrën e pritjes së Gjadrit, për shkak se vijnë nga vende të pasigurta. Qeveria e udhëhequr nga Meloni po përdor këtë anije për të kapur në det të hapur emigrant burra të shëndetshëm që vijnë nga vendet konsideruara të sigurta dhe për t'i dërguar fillimisht në qendrën e Shëngjinit e më pas në atë të Gjadrit sipas marrëveshjes së nënshkruar me Shqipërinë. Gjykatat italiane kanë rrëzuar paktin Rama Meloni, pasi asnjë prej të dyve nuk ka të drejtë të burgosë askënd, aq më tepër refugjat fatkeq që kapen në mes të detit dhe kërkojnë azil. Edhe pse kampet u ndërtuan në Shqipëri për të shmangur gjykatat italiane, sërish plani nuk funksionon dhe është rrëzuar nga një vendim i gjykatës së Romës që e ndalon izolimin e emigrantëve. Vendimi i dhënë u jep lirin 12 fatkeqëve të parë që provuan burgu në Shqipëri dhe i detyron autoritetet italiane t'i rikthejnë ata menjëherë në Itali, të gjithë edhe sikur kërkesat e tyre për azil t'i refuzuar nga komisionet përkatëse. Vendimi i gjykatës italiane ka përmbysur kështu një nisëm plot pikpyetje të dyshes Rama Meloni, e cila u denoncua nga shumë organizata humanitare si një shkelje e hapur e të drejtave të njerëzit.